Në të gjitha rastet, cilat janë paraqitur në cilësinë e deputetit, përfaqësuesit pra të grupit parlamentar, autoritetet serbe në tërësi, prej krye parlamentarit, krye ministrës dhe për vetë presidentit, shpeshherë kanë shpërfillur kërkesat e mia dhe janë munduar që të gjejnë shfaqësime për pozitën e rëndë shqiptarëve. Ajo që mund quhet ndoshta si një kërcënim indirekt është shtypi proqeveritar, sidomos shtypi i verdhë në Beograd, i cili pas çdo paraqitje timen ka tekste negative edhe për shqiptarët, edhe për personalitetin tim, edhe për grupin ton parlamentar. Megjithatë, unë jam deputet i zgjedhur në kuadër të një procesi të rregullt zgjedhor, kam pas vetes zgjedhësit dhe jo pak 24.000 vota që qëndroi prapa grupit ton parlamentar vetëm sa i përket shqiptarëve. Unë vetëm jam duke kryer punën time, ata të vazhdojnë ta kryejnë punën e vet, se do të shohin ku do të përfundojnë.